أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالذين ذريمات يتعقون الله عز وجل صلوات والسلام وتيادر محمد عليه الصلاة والسلام paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jall qoftë mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqert besnikë dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër e motra, jemi tek cikli i ligjëratave meditime kuranore, që i kemi futur në kuadër të ligjëratave të syfyrët, mirë po meqense kemi filluar namazin shtesë të natës në këtë 10 net të fundit, për shkak mospasjes së hapësirës për të mbajtur ligjërata. Po mundohem që me gjithë çastet dhe momente që mos me ilon pa i mbajtur ligjërata në fjalë. Kemi bete surja El Mursalat, duke shkoqitur mësime edhe të tjera dhe duke nxjerrur mësime dhe porosi nga kjo sure madhështore. Prej dobive që i kanë shkoqitur ulemat ose Allahu Azza wa Jall është betuar në disa gjëra në këtë sure dhe kemi thonë që vetëm Zotit i lejohet me u betu në çka doja ai, ndërsa krijesa duhet me u betu vetëm në Allahun Azza wa Jall. Dhe Allahu nuk betohet në diçka që nuk ka vlerë, peshë dhe pozit, por betohet në gjëra që kanë vlerë dhe peshë. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka krijuar krijesa edhe të tjera, jashtë krijesës njeri. Prej tyre erën, pastaj edhe melaiket, për të treguar që o ma ya'lamu junud rabbika illa hu. Nuk e din numrin e ushtarëve të Allahut Azza wa Jall askush tjetër për Zotin Xhelle Uala. Gjithashtu, prej dobive kanë thënë ulemaja, ajetet kuranore, thotë që i ka cek Allahu Azza wa Jall në Kur'an, thotë janë dallim të dy gjërave. Besimtarët, idhujtarët, janë pastaj hakut dhe batilit, pastaj halalit dhe haramit. Ka Kur'ani me i qartësu edhe me i sqaru këto komponente dhe këto çështje. Për dobive ka thënë ulemaja, Allahu Azza wa Jalla ka zbrit këtë Kur'an dhikrun lil qalb, si për kujtim për zemrën dhe për qortim për logjikën njerëzore. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla ka treguar që këtë horizont, këto që po i shihni, këto krijesa, do thotë gjigante që ka krijuar Allahu Azza wa Jalla, ka marrë koha, çasti dhe momenti që ka me ndryshu komplet rrëndësisht sistemi dhe dukja e gjërave të tilla. Nga se kështu ka saktuar Allahu Azza wa Jall, ai që i ka kriju ka zhbukur në mënyrë të pososur me një fjalë i bën që t'janë ato pluhur edhe hi. Kjo është fuqia absolute e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka treguar që pejgamberët që i kemi dërguar janë dëshmitar për popujt e tyre, qoftë për besim apo për mos besim. Gjithashtu pra emrave të ditës së gjykimit që i ka thënë Allahu Azza wa Jall është Yawmul Fasl, dita e ndarjes, edhe dita e qitjes në rend do gjërave. E ka marrë këtë emër për shkak se ndodhen gjëra dhe normalisht ndahen e mira nga e keqja dhe gjërat e tjera. Ai ka qenë ndarë në dunjë, por njerëzit e kanë përzi thot mirën dhe të keqen, batilin dhe hakun. Wala talbisul haqqa bil batili wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Mos e përzini të kotën me të vërtetën dhe mos e fshehni të vërtetën duke e bërë këtë me vetdije të plotë dhe Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu prej mësimeve që i nxjerrim nga kjo sura është Allahu i kërcënon me xhenem të gjithë ata për njështrues të shpallës hynore. Gjithashtu Allahu e ka caktuar që mu shkatru, do thotë kriminalet edhe zullumçarët para se marrë ku amu dënu botën tjetër. Allahu Azza wa Jall e sjell apo argumenton në ringjalljen me krijimin e parë. Ja kujton krijesës njeri se Allahu të ka kriju nga hiçi. Allahu të ka formësu. Edhe ky Zot që të ka kriju nga hiçi, për Allahun është më e lehtë pastaj me e rikriju njeriu. Edhe pse kemi thonë që për Zotin çdo gjë e lehtë dhe nuk ka asgjë të vështirë. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall përmes krijimit të gjërave që na rrethojnë neve, tregojnë që është shpikësi i vetëm i kësaj krijimtarie ka është bukur dhe është krijues i përsosur subhanahu wa ta'ala. Allahu Azza wa Jall gjithashtu tregon që hiljet dhe arsyetymet
e mosbesimtarëve, idhujtarëve në përgjithësi, do të kanë më u kput ditën e gjykimit. Nuk ka më arsyetim për mosbesim, nuk ka më arsyetim për atë çka ka vepruar keq njeriu sa ka qenë në dunjë. Do të keqardhja dhe gjëra tjera e jashtojnë atij zemrimin edhe hidhrimin e jo shpëtimin. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka treguar që njeriu edhe aspektin shpirtëror, edhe aspektin e brendshëm shpirtëror, edhe të jashtëm, do thotë i shijon begatit edhe të mirë në xhenetin e tij xhelala. Andaj çysh ka ndi dhimbje nga ana shpirtërore në dunjë, është lëndu shpirtërisht, çysh ka ndi dhimbje nga ana trupore në dunjë, dhe në farë mënyre xheneti është shlodhje. Edhe e rikthimi i gjërave që kanë qenë negative në dunjë për të rikthyer në anë pozitive. Do thotë shijon begatit edhe nga ana trupore edhe nga ana shpirtërore. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka treguar që sebeb kryesor për të hyrë në xhenet pasi imanit besimit është vepra mirë. Ne nuk paramendohet me qëndru stabil dhe me qëndru në trupin e njeriu të imanit besimit pa pas vepra. Elna el jazaa min jinsi al amal. Edhe veprat shpërblehen sipas llojit të tyre. Edhe normalisht Allahu ka treguar që kënaqësia në dunjë është, do thotë, e përkohshme. Dhe normalisht e ka një fillim edhe ka një mbarim. Andaj mos u mashtro për gjërat e bukura që i kanë këtë botë se mund të merren. Mos u mashtro për gjërat e bukura në këtë botë se ka mundsi nuk mundesh ti shijosh për shkak se ka mundsi marr vdekja. Gjithashtu kanë thënë dietarët që Kurani famlart, do thotë, ka sjell këtë çështje për të treguar që është libër i vërtet nga Allahu Azza wa Jall dhe më për të treguar që është, do thotë, libër i cili është plot mësime dhe porosi. Gjithashtu prej çështjeve që i kanë cek dietarët është se përgënjeshtrimi është baza e kufrit. Baza e kufrit dhe shirkut. Andaj njeriu për me kalu në derën e shirkut dhe, do thotë, edhe kufrit e bën këtë përmes përgënjeshtrimit. Allahu na ruaj. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall të gjithë ato që s'kan besu ja ka çarçu gjërat. E nuk ka askush arsyetim me thonë që valla unë se kum ditë këto, nëse voma kunna muadhibina hatta nabata rasula. Kërkon se kemi dënë thot Zoti, pa i dërgu pejgamber nga ana e jon. Ka një hadith vërtet ku pejgamberi sa më ka thënë me na sqaru se sa afashkurt është dunjoja dhe sa është ahireti. Andaj dhimbjet këtë botë kanë afat, gëzimet kanë afat, botën tjetër jo. Thot pejgamberi selam يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة فيصبغ في نار صبغة ثم يقال Allahu Azza wa Jall e bën një njeri që s'ka lon të mirë pa pas dunjos, në dunjë. Tarat mirë i ka pas. Dhe ky është banori i xhenemit në xhenem. Edhe Allahu Azza wa Jall e fut në xhenem një kohë të caktuar. Edhe thot ja ibn Adam, hal ra'aita khayran qat? O bi Ademit, a ki pas diçka të mirë ndonjëherë jetën tonë? A ki pa në dunjë? Hal marra bika na'imun qat? At ka dhënë një mirë për dur? Thot ja wallahi Rabb, jo pasha Zotin e Rabb. Pastaj Allahu e sjell ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة. الله merr pasaj njerin që s'ka met bela o fatkesi pa i rënë dunjë. Edhe fut një çast në xhenet edhe pyet Allahu Azza wa Jall. Ja ibn Adam, o bil Ademit, hal ra'aita bu'san qat? A ke pasur një vështirësi? Hal marra bika shiddatun qat? A ka kalu ndonjë bela ndonjë fatkesi? Tha wallahi ya Rabb ma marra bi bu'sun qat wala ra'aytu shiddatan qat. Pasha Zotin o Zot, kur s'kom pas fatkesi, asëm të kalu asë një fatkesi para durve të mira. Pse ka thonë këto? Edhe për shkak se në xhenet bukurit janë aq të bukura sa që e bën njeriu, do thotë që t'i harroj vështirësitë në dunjë. Gjithashtu Allahu na ka thënë në këtë sure që përkundër që Zoti është dhurues, jep begatit pa numërta, shumica e njerëzve, do thotë Allahu na përmirësoft, janë mos minjozë, nuk e falenderojnë Allahun azza wa jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka treguar që rrezik nuk është vetëm furnizimi me tolla, por rrezik është edhe, do thotë, arja në këtë botë, rrezik janë edhe gjërat e mira që Allahu ka përgatitur për besimtarët në këtë dunjë. Allahu Azza wa Jall që më tregon neve që xheneti mund të më fitu shumë lehtë dhe xhenemi shumë lehtë, është rasti, do thotë, e asaj gruaje apo dy grave, ku tha pejgamberi sallam, "Ghufira li imratin", do thotë e ka falë Allahu një femër, një gru,
e cila i ka dhonë, do thot një qenit ujë, Allah i nderoft, dhe normalisht pastaj ka pi për veti. Një kafshë që ka dhonë përpërsi. Edhe thot pejgamberi fe ghufira laha dhe bidhalik. Allahu si shenjë falëndrimi për këtë veprim që ka bu, Allahu ja fali gjunat. Pastaj thot pejgamberi udhibet imra'atun fi hirra. Një grua është dënuar në xhenem për shkak një macës. Lem tut'imha, nuk e ka ushi, wa lam tasqiha, nuk e ka dhënë me pi, wa lam tatrukha ta'kulu min khashashi al-ard. As nuk e ka lënë të lirë me hungur nga barnishët e tokës, dhe për shkak të këtë arsye Allahu azza wa jall e ka dënuar. Allahu tham lejohet Allahu mu batu në shka doja ai. Ama krijesa nuk bën mu batuja është Allahu azza wa jall. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Faman kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Allahu e ka ndaluar, do thotë që mu betun në prindit e juaj, ai që ka aniet mu betun vetëm në Allahun azza wa jall. Gjithashtu Allahu azza wa jall sjell në Kur'an sekuenca nga dita e gjykimit, por të tregu njerëzve që bota tjetër ekziston, xheneti dhe xhenemi ekzistojnë. Ka marrë një kohë shumë e shkurtë që keni me pa ato që e keni lexuar në dunjë. Allahu azza wa jall ka përdorur metodologjinë e ndryshme në shërimin e gjërave dhe këto duhet ta përdorë edhe thirrës islam. Normalisht duhet të ketë edhe, do thotë, joshje, po edhe, do thotë, kërcenim, me tregu njerëzit që, do thotë, nëse s'vepron, dënohesh, nëse vepron, shpërblehesh nga Allahu azza wa jall. Ka thënë dietarët, vetë ekzistimi i njerëzit në këtë dunjë është argument që ka botë tjetër dhe ka marrë ngjall botën tjetër me lenin Allahut azza wa jall. Gjithashtu Allahu azza wa jall ka treguar që se i përket frymës apo erës, ai ka begati, ka të mira, po edhe ka vështirësi dhe frikë. Allaj ku djene, du të me kërku hajrin e saj. Allahumma inna nas'aluka khayraha wa khayra ma ursilat biha. Allah na jep hajrin e kësaj ere dhe hajrin me se cilën është dërguar. Wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat biha. Dhe na ruaj nga sherri i saj dhe sherri me të cilën është, do thotë, dërguar një gjë e tillë. Gjithashtu Allahu azza wa jalla në këtë sure na ka treguar që nëse dëshironi me largu me një mallsinë, një herë për gjithmonë nga vetja juaj, e keni mundësinë këto me bëu përmes meditimit të argumenteve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu për dobive, do thotë, që i kanë cek dietarët është që besimtari duhet vazhdimisht, do thotë, me kujtu veten që nëse është për atyre që gënjejnë, përfshihet në dënimin e Allahut azza wa jall, që el-wail, kanë thënë dietarët, është një dënim që do të jetë në xhenem për ata që, do thotë, bëjnë gjëra të tilla. Gjithashtu Allahu tha: "Wa ma adraka ma yawmul fasl." Çka të bëni ty me ditë se çka është dita e ndarjes, kur do thotë kur flet Allahu këtë formë Kur'an. Për disa çështje tregojnë që këto çështje, do thotë, janë madhështore, normal janë çështje të cilat duhet të pas kujdes ndaj tyre. Gjithashtu Allahu tregon që ne ju kemi dhënë ujë të bollshëm. Andaj nëse ndalet shiu me bodo edhe me ditë që sebebi kryesor na jemi, do thotë, ata të cilët jemi largu nga rruga e Allahut azza wa jall. Njeriu, ka thënë ulema, mjafton me meditu krijimtarin që e ka krijuar Allahu azza wa jall, dhe me besu edhe me ditë që ka dy gjykimi, do thotë nesër kur do dalin para Allahut azza wa jall. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah thotë ne kështu i shpërblejmë, do thotë, bamirësit, edhe kime pas shpërblimet e Allahu azza wa jall, edhe Allahu azza wa jall të llogarit tyje edhe si bamirës, për shkak se e ke besu Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, dietar kanë argumentuar se ai cili sfalet në dunjë, do thotë, e pret xhehenemi dhe normalisht ka dëshirë që me kompenzuat mos falje, por do thotë nuk i mundsohet me sejdë për shkak se s'ka bo sejdë sa ka qenë në dunjë. Andaj për një mos rënjën sejdë dhe respekti ndaj Ademit, Allah e përzuni iblisin pi rahmetit vet, edhe pe xhenetit. Mos e bini punën me hu rahmetin e Allahut në Ramazan për shkak namazit. Falni namazin. Halini gati namazit edhe bashkoni me ajjem edhe me vepra të tjera të mira. Elusi Allahun që Allahu na bëjë të dobishëm. Me kaq përfundojmë komentimin apo meditimin e surës El Mursalat. Zotë dhe mësimira, alhamdulillahi rabbil alamin.